Tu as dit des choumires. Ce pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam ka thon, çdo mbrëmje, Allahu i madhërisëm liron njerëz nga zjarmi i xhehenemit. Çdo mbrëmje. Janë kon me punët e veta meritor me qenë banor xhehenemit, e Allahu e vendos kohën e iftarit, thotë që këta njerëz prej në xhehenem liroj qëtë në xhennet. Inshallah na jemi prej atyre që Allahu sot e ka vendos me qenë prej banorëve të xhennetit inshallahu ta'ala. Në këtë takim tonin do të mundohem t'ua tregoj një tregim, një ndodhi që ka ndodhë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Ramazan. Në tregon Imam Bukhariu rahimullahu ta'ala në sahihun e ti, Imam Muslimi rahimullahu ta'ala në sahihun e ti, Imam Ahmedi në Muslimin e ti dhe shumë djetarë të hadithin në përlibrat e tia, hadithin që në transmiton Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma. Abdullah ibn Abbasi është djali i Abbasit. Abbasi miqja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah i sahabe i ri, po ka shku bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pas 13 vjet. I vogël, ama i ka shku mas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë hadith në transmiton ky gjali, Abdullahi i biri Abbasit. Dhe pra themi radiallahu anhuma. Besoj se si gjemat, kini ndëgju haqalart, ka nërthojnë radiallahu anhu, e ka nërthojnë radiallahu anhuma. Kur thënë radiallahu anhu? Kur aj veç biri është sahabe, baba i ti së konë musliman. Ama kur edhe birë edhe babë janë musliman, atë themi radiallahu anhuma, Allahu qëftë i knash për aty me dyve, edhe për birit edhe për babë, si kurse kirasi jonë tash, Abdullahi i biri Abbasit, Allahu qëftë i knash për dyve. A kur është sahabiju veç aji musliman e babë e ti s'ka qenë musliman, themi radiallahu anhu. Kjo është një mesele e vogël, po ta majnë i men, do më dhosi gjemati hoxalarve të shkupit, kur e ndëgjoni dhe një hoqë të folë dhe më dhonë, e dini se që kjo sahabe qenë ka veç kjo musliman pa babën, kur të të radiallahu anhuma qenë ka musliman edhe biri edhe baba. Kjo sahabe inderuar që thash i ka pas 13 vjetë ku ka vdekë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në të regon një ndodhi që ka ndodhë në Ramazan. Për një takim të dy njerë, të dy krijesave, që janë të mëdhaja. Një krijes me madhja krijes në banorët i qilit. Krijesa tjetër me madha në banorët e tokës. Edhe për çdo natë Ramazanit këta dy janë taku. Edhe këtë takim të këtyre dy njerëzve të mëdhej, dy krijesave të mëdhaja, e përmend në këtë hadith Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu. Dhe thotë, كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Pejgamberi صلى الله عليه وسلم ishte njeriu më bujar. Ishte njeriu më fisnik. Ishte njeriu më dorëdhon. Ishte njeriu më xhymert. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Edhe më xhymert se zakonisht ishte në Ramazan. Hina jelkahu Gjibril fejete darasahu l-Kur'an, kur takohi me Gjibrilin alayhi salam dhe bashk me te e mëson të Kur'anin. Wa innahu kana ajwada min rihi l-Mursala. Këto dit kur takohi pejgamberi sallallahu alayhi wasallam me Gjibrilin, ishte edhe ma gjymert, edhe ma bujar, edhe ma fisnik, edhe ma dordhon se sa era që e frin. Edhe çka ndodh? Na gjithë e dim pranverë kur frin era, ato poleni i luleve
përzijet edhe jep bereqetin, e japin bereqetin frytet. Shikoni tash, këtë takim ka ndodhë gjithë Ramazan, mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Xhibrilit alaihi salam. Çka ka ndodhë këtë takim? Është hunç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjo para kujt? Para Xhibrilit alaihi salam. Kush është Xhibrili alaihi salam? A e dini? Me laçë e Zotit. Çfarë detyre ka pas? Çfarë detyre ka pas? Shpalljen. E ka zbru shpallin e Zotit pe në qil, pe në arshu ala, pe të mardhënia e Zotit në tokë, të pejgambert e Zotit edhe të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kalzon Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam hadithin që e bën rivajt Imam Bukhari u rahimullahu ta'ala në sahihun e tij, në fillimin e kapitullit të shpalljes nga Aisha radiallahu anha thot, kur ishte në shpell, thot erdh Gjibrili më shtërngoj, më tha lezo, thash nuk di me lezu, shtërngoj, tha lezo, nuk di me lezu, tha lezo, shtërngoj, tha lezo, nuk di me lezu, tha ikra bismi rabbi kellezi khalak, khalak al insane min alak, ikra wa rabbu kell ekrem, ellezi khalak al, ellezi allem il insane ma allem jalem. Ja zbiti 5 ajetet e para dhe surës alak. Edhe thot, pejgamberi sëm, thot kure pash, se kin kodër nalt, kushe kon qabe, e din ku është shpella hira. Kodër nalt, thot kur e pash horizont në hava, në qiell, i kishte 600 krah. Do të krijes shumë e madhe, më e madhe me laçe. Edhe normalisht punën më të madhe pi me laçeve e ka. Me i pru fjalët e Zotit pi në qiell tok. E ky me laçe kaq i madh vjen ke Ramazan te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Njeri më i madh fytyrën e tokës. A ka më të madh se ai? Nuk ka. Sallallahu alaihi wasallam. Njeri më të mirë, më të mëshirshëm, më drejt, më ditshëm, më devotshëm. Nuk ka se sa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë ky takim pas ka qenë një takim special. Nuk ka takim më të madh, më të mirë në dynjë që ka ndodhur se ky takim. Kriesa më e mirë e qillit me kriesën më të mirë tokës. Edhe ku në muajin më të mirë të vitit, në Ramazan. Edhe ku në natat e Ramazanit. Ulemat kanë thonë se nata e Ramazanit ka vlerë, domethënë më të madhe se dita e Ramazanit. Edhe pse dita e ka agjërimin, po nata e ka Taravinë dhe e ka Kur'anin, edhe ka natën e Kadrit normalisht. Pe domethënë pe natëve më të mira në gjatë vitit. Qa kanë bo këta dy kresat mëdhajat mira në këto takimet e përditshme të Ramazanit? Janë ullë, është ullë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam për para Xhibrilit aleyhi wasallam dhe e ka lezu Kur'anin. Për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka lezu, Xhibrili ka ndëgju. Pse? Ajo që quhet sot mukabele në xhamiat tona, elhamdulillah, praktikohet. Del hafëzi për para xhamatit, edhe këndon Kur'an, edhe merë xhamati mushafin, edhe për cil hafëzin, aj përmenç, ki me mushaf qelë, ose edhe hafëzi ka mundësi me lezu prej mushafit për me aletu e dhe më thonë vetës edhe xhamatit. Që kjo është mukabele. Mukabele, shka të më thonë, do të njëni me lezu, tjetëri me ndëgju, balë për balë. Ose për shembull që themi na intervju. Kur bën ti intervju, çka do të më thonë? Njëri pyet, tjetri fol. Mukabela është njëri lexon, tjetri ndëgjojnë për cilin atë që e lexon imami. E tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lexonte, Xhibril alaihi salam dëgjonte. Pse? Sepse shpallja Allahs kishte përfunduar. E korrigjon të Gjibril, a i sëmë helbet në Moskon të një gabim. E pare dyta ishte ibadeti maj madhi Ramazanit, lezimi Kuranit. Edhe kështu çdo natë Ramazanit, takoj Gjibril, a i sëlam me pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, dhe lezëshin Kuranin bashkë. Një dit, lezëke Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, Gjibrilin dëgjonte,
si shkallëzojnë ulemat, një dit ledzonte Gjibril a.s. e pejgamberi sallallahu a.s. dëgjonte. Edhe kështu gjatë krejt Ramazanit, 30 dit Ramazanit, shkante të lezu Kur'an, njoni ledzo tjetërin dëgjo. Në Ramazanin e fundit, pas të cilët Ramazan, pejgamberi sallallahu a.s. ndrojet, e bënën hatme dyhere Kur'anin. Zhë Ramazan ka njëherë e bëshin hatme Kur'anin. Lezo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëgjoj Gjibril alaihi salam. Lezo Gjibril alaihi salam dëgjoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hatme Kur'an. Unë çdo ditë kanë një gjuz, kanë 20 faqe Kur'an, 30 ditë 30 gjuza hatme Kur'anit. Në Ramazanin e fundit, para se më ndru jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka 2 gjuza në ditë i lezoshin. Dy herë e bënën hatme Kur'anin. Parashërohet pyetja, na a kemi nisë ndaj hatme? A kemi nisë? Sa ditë kanë shku? Pitë hanës dhe rishë shtunën 6 ditë. 20% të Ramazanit. Edhe 80 kanë mesë. Andaj, këtë regim, kjo ndodhi ka ndodhë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ndodhive më të këndshme, më të mira të Ramazanit, mojnë men. Mojnë men ju edhe fëmijët e tuaj. Prej tregimeve dhe ndodhive më interesante në Ramazan që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kjo ndodhi. Pse? Është speciale, është specifike, është e veçantë. Mes dy krijesave më të mira. Edhe çka kanë lexuar fjalën më të mirë. Fjallën më të mirë, pse a ka fjallën më të mirë se fjallën e Zotit? Nuk ka. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa khairul kelami kelamullah. Fjallën më e mirë është fjallën e Allahut dhul gjelal. Wa asdakul hadithi kelamullah. Ose fjallën më e sakt, më e vërtet është fjallën e Allahut dhul gjelal. Wa men asdaku min Allahi qila, wa men asdaku min Allahi haditha. A ka kush flet ma mirë se Zoti edhe a ka kush bisedon ma drejt se Zoti? Ska. Andaj krijesat ma të mira tu lezu fjallën ma të mirë në muin ma të mirë. Ky është të bim i veçantë special që gjithë na duhet me unal me mendu. Tash ulemat thash kjo hadith gjindën sahihun imam Bukhariu, sahihun imam Muslimit, Muslimin imam Ahmedit, është hadith i mirë njohur. Dhe ulemat e kanë sharu dhe e kanë përpunu këtë hadith. Dhe kanë gjenë mësime dhe porosi. Pse me qenë njeri gjymert e në Ramazan edhe ma gjymert? Qka va mërmenja juve? Pse njeri është në Ramazan ma gjymert? Edhe kjo vërrejt edhe të na sot. Të gjithë na mundojmë me qenë gjymert vazhdimisht, ama në Ramazan mundojmë me qenë edhe ma gjymert. Pse? Po se vapi ma i madhë në Ramazan. Punët e mira në Ramazan sa se vape kanë. A e dini? A kini majtë mend për i derseve të hoxalarve. So në ka pak, nuk jam si hoxalar tjerë, veç që mësojnë, unë edhe e pysë gjematin. Pak edhe në provim me hije, jo veç me mësue, se du të për me morë vesh sa kina mësu, duhet edhe me pyjtë gjematin. Se kështu jetë në kujtesë, ma mirë. Qa tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Gjdo e mirë që e bënë muslimani, ishë përblet me dhejtë. Dhe që ka qa? Jo. Hala ma shumë, sa? 7 dhejtë. Dhe që ka qa? Jo, alo, 700. A dhe që ka qa? Jo, shumë fish pa kufi. Këtë punë të mira, Allahu i madhëreshëm me rahmetin i ti të madhë, këtë punë të mira, që i bëjmë na, na e shpërblen një me 10, 70, 700 dhe shumë fish pa kufi. Mirë, Ramazanin, sa na e pagun Zoti? Sa e pagun Zoti Ramazanin? Sa? Veç a e din? Dhe dhëtë, gjdo vej për e jona që përblejt 10, 70, 700 shumë fish pa kufi, veç agjerimi, thot Allahu i madhërishme në ditin kutsi, illa saum, fe innehu li wa ana agjizi u bihi, përveç agjerimi sa e është për mua,
ekstra, e veçant. Këtë na agjërojmë veç për Allahun dhul gjelal. Pse? Muna me i rejtë njerëzit sa të dush. Muj me rejtë babën, agjibabën, nonën, këtë muj me rejtë. Fëmijët e tonë, për shembull, kur janë fëmijët vegjël, u vjen rond me agjëru, e prishin të shkolla në nudh. Edhe vetë baba, mamë me Ramazan, po, maj, maj. E u bëj ka i gare për para si fëmijë që të gjuhën. Pse se, normalisht, ai që agjëron, i zbarë dhe gjuhën, se s'ka hangër, s'ka pi, i zbarë dhe gjuhën, ai që ka hangër, ka pi, i s'ku që të gjuhën. Edhe fëmijët me zveti që të gjuhën, si ta kishë barë, ahti, ala po majshe. Si u të ka s'ku të gjuhën, e pas ke prish. A më ti mund është me thonë e majt, edhe kërkush të dhëtë se si të majt. Pse kjo është puna mes teje dhe Zotit. Masi kjo është punë mes teje dhe Zotit, thot Zoti, unë ta paguaj veç. Sa ta paguën Zoti? Me ardhë sot që të në gjamit e na një i pasun, jo milioner, po miliarder. Me thonë gjemati sot të gjemat gjithë juve, unë e kam ju vonë ka një dhuratë. Se cili për neve, ka me mendue se dhuratë e ti ka me qenë speciale, pse nuk koritë taj. Së është ko që i pasën, ko bëllë, a i s'koritët me pak. Pse se na fukarat t'jap na pak, a ma zëngini, nuk banë mu korit. Do të me dhënë ma shumë. Edhe kemi shpres edhe i mytë se shpërblimi i ti për ne ka me qenë i veçantë. Po nëse Allahu i madhrishëm, pronari i qieve dhe tokës, i depove dhe thesareve qilët dhe tokës, nëse a i thotë, agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për te. Çka mendon, çfarë shpërblimi ka me dhënë? Asë që mund është me mendu sa shumë, ka me të pagujtë Allahu dhul gjelal. Andaj në Ramazan, të e ditë se veprat e mira shpërblejnë shumë, se cili për neve mundohet Ramazan me kone dhe ma gjumërtë. E dyta kanë dhënë ulemaja, se në Ramazan njerëzit kanë nevoj për iftare për syfir. Andaj, mundohesht me konë gjymer që minimu dikujt për iftare dhe për syfir. E treta, dhe thot, pasi që Allahu jep ka shumë Ramazan, atër edhe Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, o konë shumë gjymer në Ramazan, edhe na, si umet i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, do të mundohemi me qenë shumë gjymert në Ramazan. A ka ndonjë përfitim tjetër prej kësaj ndodhije, prej këtij takimi gjigant madhështor mes tyre dy krijesave të mëdha, Xhibrilit alayhis salam dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Po ka. Ka plot. Normalisht e para është vlera e Kur'anit. Rëndësia e leximit të Kur'anit. Pra çka po alo amanet? Si një hoxh i ri, amanet, lidhni zemrat për Kur'an. Ju edhe fëmijët e juv, mos e lëni Kur'anin mazdore. Ne si musliman nuk mundemi me ecë për para. Nuk mundemi me u knaq me imanin ton. Nuk mundet me pas bereqet jeta jonë nëse na rrim larg Kur'anit. Mojnë e menë, sa Kur'anat në shpijat tona janë kona për dorë të agjibabës edhe agjinenës, shpijat tona ka pas bereqet. Atë dit që Kur'anat tona i kam lup luni në për të varta për muri e të lanta në shkafe, atë dit është ngrit bereqeti për shpijave tona. Andaj duhet të alidhim zemrën me Kur'an. Sidomos në këtë muaj të Ramazanit, shahru Ramazan e ledhi unzile fihi lë Kur'an, muaj Ramazanit, muaj në cilin ka zbrit Kur'ani. Edhe pas ka ardhë Xhibrili a.s. special me lezu Kur'an me pejgamberi sallallahu a.s. Edhe ne si musliman sot, edhe pleq, edhe tri, duhet të talidhim zemrën tonë me Kur'an. Shkoni që ka thot Othmani radiallahu anhu, i cili ishte i lidh për Kur'an. Ju e dini se edhe kur vinë ata kriminel, ata bagavonta, ata njerëzit poshër e tult, me vra Othmani radiallahu anhu në shtëpinë e ti,
e vrasin atë duke lexu Kur'an. Për mi Musaf. I than ata shok truproja e, janë të ardhë bandita kriminel, kanë me të vrasë. A une smuj mu largu për lezimit Kur'anit. Smuj mu largu. E ky Othmani radiallahu anhu pa thonë një fjarë shumë të bukur, shumë të mirë. Që është një test i rëndë për neve. Tha radiallahu anhu. Lau tahurat kulubuna ma shëbiat min kelami Rabbina. Me konë që na do t'i keshim zemrat tonat pastra. Kur si shim ngi nga Korani? Kur si shim go për Korani? Me thonë vëllë e bodhu lodha më, ja. Jo, sa kishim lezu, aq ma shumë kishim pas qef me lezu. I kemi mrina hoxalart pleç ton, familjarët e ton pleç që ditën, prej sava, ndrek, një qeni, në aksham, një aci, rishim për mi Kur'an. E ata bura, me këta zemrat lidhuna për Kur'an, e prunë këtë bereqet këti dini deri sot, që edhe na e gëzojmë. Këto toka që janë konë fusha dhe arra, s'ka pas asë njerës, e asë shpia, po flasë për këtë gjami dhe për këtë mahal konkretisht. Mirë po, qaj Kur'an që janë konë të lidh me te, pleshtë e tonë, ulemat, hoxalart dhe gjemat i pleshtë, e kanë sjellë që edhe në këto toka që s'ka pas asë njerës dhe asë shpia, sot me pas gjamia dhe me pas musliman që, e kanë të lidhë zemrën me Allahun dhu gjelalë dhe me Kur'anin fisnik. Edhe na, nëse vazhdojmë të lidhim zemrën tonë me Kur'an, të lidhim zemrët e fëmijëve tonë me Kur'an, e të knaqemi të lexu Kur'an, e të mos ngopemi nga lezimi Kur'anit, do të vazhdojnë fjala Allahu dhu gjelalë në këto vende dhe në ditë kiametit, insha Allah. Ama atë ditë që na do të largohemi prej Kur'anit, do t'ja kthejmë shpinën Kur'anit, atër mës, s'ka nevoj dushman e armik për jashtë me ardhë me shkatru. Vetë na me dorën tonë e kemi shkatru vetë vetër. E lusim Allahun e madhërishëm t'i mbush zemra tona me dashurin dhe i Kur'anit. E lusim Allahun e madhërishëm t'i shton në mesin tonë hafëzlar të Kur'anit. E lusim Allahun e madhërishëm në bëm për atyre njerëzve që punojnë me Kur'an, që ngrisin lartë fjallën Allahu dhu gjelal dhe u amësojnë edhe tjerëve për tjetu një jetë të begat në këtë dynja dhe insha Allahu tala për tjetu një jetë të kanëshme dhe të mirë në gjennetit e Allahut në firdausin më të lartë shëshrimi për nga merin sallallahu aleyhi wasallam wa Allahu ta'ala alam wa sallallahu ala Muhammedin wa akhir davana në alhamdulillahi rabbil alamin.